U rikthyem sërish në studio dhe ashtu si që paralajmëruva, do të flasim në këto momente në lidhje me javën e bibliotekës në Kosovë. Nga data 27 maj deri me datën 2 qershor do të ketë aktivitete të bibliotekës për cilat do të flasim në këto momente me Eronida Ismaili, ajo është udhëhecse e divizionit të katalogimit. Përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është natësi që të jemi bashkë dhe të mësojmë shumë rreth kësaj jave, edicionin 21, apo jo? Po, që djesi që paralajmëruat edhe ju me parë, është për ceremonia hapjes javës bibliotekës në Kosovë, edicionin 21, me temën bashkë transformimi i bibliotekave në Kosovë, ku ishtin për pjesë marës kryeministri Albin Kurti, ministri Hajrulla Çeku, nga kuri diplomatikë i Kosovës, e kështo. Ka pas mësa aferë, besoj nga... Po, pa tjetër, biblioteka... Po, biblioteka dhe nga fakulteti, po mua mërmanja. Po, profesor të ndryshëm, studius, ardashës, e kështo. Kemi bibliotekën komtare, cila është gjatë gjithë javës me neve, bibliotekën komtare të Shqipërisë, pjesë martë ka qenë edhe biblioteka komtare e drejtoresha e bibliotekës komtare të Malit Zi. Edhe kështu. Por, me qenë se i përflasim për një organizim tradicional, të është 21 vite, besoj se njësa gjëra vetë se janë në vendin e vetë, nga viti në vetë, por temat të ndryshojnë, apo jo, gjdo veti dedikohet një teme të caktuar. Si u bë përgjedhja kësaj teme të këti vite? Këtë vitë kemi jetë me shumë hapsirë digitalizimit, andaj edhe transformimi nga biblioteka bazike, fizike, në digitale, ka qenë kryesorja dështë që t'jemi me temën digitalizimin. Një temë shumë e rëndësishme, duhet thënë, edhe për bibliotekën, po edhe në gjithë sektorë sot ka nevoj që të digitalizohet. Kjo do të letëson të punën, edhe është bërë pak sa e vështirë, si do mos për këto gjeneratat e reja, që të pajtohen me faktin që ndoshta për një titull ose për një libër duhet të shkojnë edhe të presin edhe ta gjejnë në mënyrë fizike, derisa kjo do të thjeshtohej shumë në qoftë se do të ishte në mënyrë digjitale. Po, përveç si temë, ka diçka konkrete në këtë aspekt? Po, është bërë hapja e qendrës digitalizimit, një investim i qeverisë 500.000 euro, janë përoruar diku 5 skaner, 2 robot skaner të cilët janë për libra, 2 të tjerë për gazeta dhe formatet ndryshme dhe një tjetër për harta. Një investim i madh dhe i rëndësishëm. Po, pa tjetër. E ka bën një revolucion në bibliotekën kombëtare, më i më thonë. Ma mërmendja, po tash në këtë fazë që jemi, ku është këtë projekt? Ka njësur të implementohet, do të implementohet? Po, vetë se janë të digitalizuar dikun 600.000 objekte digitale, po të arkivi i veçanti i bibliotekës është në përfundim e sipër, Rilindja, gazeta Rilindja është veç e digitalizuar, e kështu me radhë do vazhdojmë. Që është pa dyshem edhe një kontribut edhe në ruajtjen e trashëgiminë e gazetarisë, por edhe e bibliotekës në përgjithësi. Si që thamë, pra, ka njësur dje, në ditë e hënë, ka njësur përurimi është bërë në pranit e kryeministrit Kosovës Zotëri Albin Kurti, Hajrulla Çekut, ushtruesës detyre drejtores bibliotekës kombëtare Zonja Bukurie Haliti, në prezantimin e Zotëri Liridon Zekaj, udhëhecës i bibliotekës digitale. Dhe pastaj është bërë ky përurimi i qendrës digitalizimit. I cili ka qenë i hapur edhe për vizitorët. Po, aty doja të dija në qoftë se ka pasur interesim për të ardhur dhe për të pa nga afër, çfarë kanë qenë komentet? Po, inovacion. Si çdo gjë tashmë. Është diçka inovative që s'ka ndodhur më herët. Mirë po, mirë. Ne si biblioteki jemi shumë të kënaqër. Ndërka që edhe dita e parë vetë se ka pasur gogja shumë aktivitete, sepse po shok to edhe planin. Para hapjes, kemi pas një ligjërat nga Marta Hinkins,
nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me timin Inteligjenca Artificiale në Biblioteka, me drejtues Lidon Zeka dhe Genita Margataj, ka qenë sesion i mbyllur. Pastaj po dihet hapja, e cila është veprimtaria më rëndësishme e bibliotekës gjatë vitit. Kësaj radhe edicioni 21, ka qenë, ka mbajtur fjalim kryeministri Kurti. Ka qenë krye fjala e krejt organizime, pa dushem. Ndërka që pjese e këti, e kësa joave e këti projekti është dhe një sesioni veçan që ka të bëj për qasim për persona me aftësi të kufizuara. Gjithashtu një temë shumë ndishme dhe shumë nevojshme që dhe atyre të ofrohet letësi. Qëfar u tha, qëfar po bërë? Gje, është bërë edhe për rrimi i këti projekti, qasje për personat me aftësi të kufizuar, krimi, që ka ndodhë krimi qasjes për personat me aftësi të kufizuar në objektin e bibliotekës kombëtare, do të thotë të gjithë personat me aftësi të kufizuara tashme mund të kenë lehtë qasje në objektin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Shkaq që ky projekt është përkrahur apo zbatuar nga CVB? Po, Kosova. Gjithashtu me menaxher Alban Morinën. Ai e ka bërë prezantimin e këtij projekti. Po ashtu është bërë edhe ekspozita. Po. Ja, po jo ka qenë kjo ekspozita, hapja ekspozitës kujtesa për Skënderbeun nga koleksionista Patricia Nugji, e cila kishte 37 libra, shumë të vjetër, të cilët janë marrë nga kryeqendrat e Evropës, e cila i ka sjellë për 3-ën herë me radhë në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Gjitha këto ndryshime që po ndodhin, digitalizimi, si le them procesi i shumë nevojshëm dhe inovacion dhe inovativ si që përmendëm, por ndoshta edhe të tjera duke u munduar që të jemi në trend edhe me bibliotekat të tjera ndër rajonale, kjo ka qenë po ashtu edhe një temë tjetër e ditës e punimeve. Çfarë u tha në këtë aspekt, sa jemi duke pasur mundësi që mi ndjek trendet me biblioteka ndër rajonale? Po, se bashkëpunim, sa kemi bashkëpunim me këto biblioteka? Kemi, sidomos me Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, po edhe me Malit të Zi dhe të Maqedonisë, mbajmë shpesh, pamonaj, thirën konferencat ndryshme për brenda bibliotekat. Kemi edhe përfaqësues të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, cilët sot ishin edhe dje, edhe sot ishin me tema edhe na pasuruan me ngjarje edhe dije që i posedojnë ata. Pasu shkëmbim të përvojave në siguri. Nërka që dhe dita dy të njësi me shumë aktivitete, apo jo, edhe sot, keni pasur një numër të konsiderueshëm të takimeve, të sesioneve, kështu që do doja të përmendim. Sot e filluam me sesionin Biblioteka Digitale, drejtuese ka qenë Ederina Demo nga Biblioteka Kombëtare Shqipërisë dhe unë Erunida Ismaili nga Biblioteka Kombëtare Kosovës. Ishte edhe drejtori Bibliotekës Publike të Gjilanit me temën digitalizimi koleksioneve dhe shërbime bibliotekare si normë. Pastaj kemi Genita Margata nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës me temën Qendra Kombëtare Digitalizimit Inovacion Teknologjik. Pastaj kemi zonjen Ederina Demë nga Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë me sistemin e integruar bibliotekar pjesë integrale e strategjisë në së Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Unë Erunida Ismaili kisha një temë me titull Kujtesa Kosovës edhe kujtesë virtuale, edhe kolegja Mirësia Rashiti nga Biblioteka Kombëtare kishte temën libri digitali inventarit, dhe më thonë komplet inventarit që gjinden të librave në Bibliotekën Kombëtare janë digitalizuar tashme. Kjo është pa dyshem lajmi i këti viti sa i përket bibliotekës tonë. Por gjithashtu, shohët që keni pasur një sesion tjetër të veçantë, që është biblioteka speciale. Po. Kjo duke këthyre edhe njerë vëmendjen të kë personat me nevojat të veçanta, të kë personat të verbër, veçuasi atyre në lexim. Po, kishëm sesionin bibliotekat speciale me drejtues Drita Meta edhe Genita Margata nga Biblioteka Kombëtare. Po ashtu një ligjerat nga Liza Lepar online, zotri Alban Morina që është menaxher i projektit,
ka bërë një prezantim të shkëlqyer se si ka ardhur ideja që ky projekt realizohet, mënyra se si është jashtëzakonisht e nevojshme që edhe këta personat me aftësi të kufizuara të kenë qasje në bibliotekën kombëtare, po, është bërë edhe një kënd i tavolinave të leximit për personat me aftësi të veçanta, edhe pastaj kemi edhe zonjën Drita Meta nga Biblioteka Syrin, që na elaboroi temën Bibliotekat e Berbrëve të Republikës së Kosovës Syrin dhe zhvillimi i saj, edhe kjo tregoi për peripecitë e kësaj biblioteke që ka vite e vite që është në funksion, pastaj një shkëputje për shkak të regjimit kalum edhe rikthimi nga 2005 ta këndej. Mirë shumë, po duke qenë se jemi aktualisht edhe në javën e kulturës kroate në Kosovë, ju keni bërë një ndërlidhje edhe të aktiviteteve të kësaj jave, që gjithashtu është duke u mbajtur të këtyre ditëve dhe keni bërë pjesë edhe të javës së bibliotekës. Çka konkretisht, si është bërë ky bashkëpunim? Po, ka qenë kërkesë e ambasadës kroate që në kuadër të javës të jetë edhe java e kulturës kroate në Kosovë. Në drejtues ka qenë ambasada kroate, prezantimi i librave të autorëve kroatë për kthyer në shqip, me një ser autorësh. Ngjarja ka ndodhur në amfiteatrin e madh të bibliotekës, ku ishte një numër relativisht i mirë i prezant edhe artashës. Ka përfundu para pak kohësh, apo jo? Kulturës kroate. Mirë, shumë të ka që dhe nesër, kjo javë do të ndryshoj pak lokacion, do t'jeni në Pej, apo jo, më aktivitete nesër? Po, nesër jemi në Pej, është aktivitete është organizuar nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës dhe Biblioteka Publike e Pejës. Jemi atje, fillojmë sesionin në ora 11, me temë kultura e leximit, korelacioni bibliotekë, shkollë, familje, drejtues Shëngël Kelmendi, Gashi edhe Elmedina Abdullahu, biblioteka në raport me lexuesin dhe etika e bibliotekarit është tema e zonjës Shëngël që do ta paraqes nesër. Përdorimi i veglave interaktive për promovimin e bibliotekave është një tjetër komtesë e Elmedina Abdullahut. Pastaj kemi roli i bibliotekave në motivimin e kulturës e leximit, një tjetër komtesë e energjie Berbati Kastrati. Pastaj kemi evolucioni katalogimit në botim nga kartoteka tradicionale të njësit e digitalizuara me komtesë nga Faria Marmolako dhe Shukrije Stogun nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës. Revizioni i inventarit nga Biblioteka Kombëtare me këtë tim vjen Fatime Bublaku. Pastaj kemi pushimin e drekës, pastaj kemi një ekspozit, rjetësimi artizanal i trashkimis kulturore jo materiale, organizator OJC Dira Hapur, kuratore belgjizare Muharremi, pastaj fjalë rasti me këtë rast është nga Biblioteka Kombëtare, zonja Zaide Krapi, më falni, edhe fjalë e hapjes po ashtu është belgjizare Muharremi, drejtore e qendrës Dira Hapur, vendi Mulliri Haxhizeka. Gjithë ata që janë në Pej, ose edhe ata që duan të bëjnë pjesë e këtyre sesione edhe ekspozitës e tjerave që i përmendë, pra vend takimi i këtyre punimeve është tek Mulliri i Haxhizekës. Ndërkësht të hajtën këtë jeni në Prishtinë? Po, të hajtën jemi në Bibliotekën Publike të Prishtinës. Fillimisht në bibliotekën kombëtare bëhet dita e donacioneve, si që dini biblioteka kombëtare shpesh herë ose shumë herë ndonë donacione nga për shkollat ndryshme, bibliotekat ndryshme të shkollave, qyteteve e tjerë. Këtë donacion do të prezentojnë Arben Gashe dhe Albana Mërtezaj. Vendi është këndi Amerikan. Pastaj në ora 10 deri në 12 fillojnë aktivitetet sfida e shkollimit, fillon sesioni sfida e shkollimit dhe të arritrat e nevojave dhe mundësitë e personave të verbër në Kosovë. Organizatori është Biblioteka e Verbër të Republikës së Kosovës dhe Biblioteka Kombëtare. Drejtuesi është Drita Meta, fjalë rasti është
paralajmëruar të ketë ministri Hajri Hollaçeku dhe ushtruesja detyre e drejtoreshës bibliotekës kombëtare Bukurie Haliti. Këta aktivitete, pa dyshim, edhe gjatë ditës së ende. Dhe ka që pak para vikendit të premtën, do të shkoni në drejt Prizreni, një tjetër vend shumë i bukur, edhe përpësoj se dhe atje keni bërë një plan të mirë për të shënuar këtë javë. Po, atje ky aktivitet organizohet nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës dhe Biblioteka Publike e Prizrenit. Aktiviteti fillon ora 10, sesionet përmes gishta fillon dia, sfida e personave të verbër në institucione, drejtuese është Saadeta Sadikaj dhe Julka Birishaj, aktivitetet të organizuar nga shoqata e të verbër në Prizren, pastaj jemi me sesionin sfidat e bibliotekarëve për ball inteligjencës artificiale, drejtuese Saadeta Sadikaj dhe Shqipe Aslani nga Biblioteka Kombëtare, rëndësia e transformimit të shërbime bibliotekare, Saadeta Sadikaj, drejtoresha e bibliotekës publike të Prizrenit, do tjetë me komtes, pastaj shërbimet e bibliotekës Selbasani në dërvite Manjola Hetalari, biblioteka publike Elbasani do tjetë prezente me një komtes, hartimi bibliografisë kombëtare, sfida dhe rezultatet, është komtes e kolegës Shqipe Aslani nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës, sfida e bibliotekës në kohën e inteligjencës artificiale, është komtes e Kenan Idrizaj, biblioteka publike e Prizrenit, koleksionimi i materialeve bibliotekare, është komtes e kolegës Fatime Milaku nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës, procesi restaurimit dhe konservimit të materialeve të bibliotekës, të materiale bibliotekare, më falni, është komtes e kolegës Blirta Silshani nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës, edhe kështë në baran edhe dita e Prizrenit. Rega që të shtunën, dhe në vikend keni aktivitete, të shtunën të këtë aktivitete nga organizuar nga këndi Amerikan në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës në Prishtinë, dhe rrisa të djelën dhe të bëhet edhe për mbyllje aktiviteteve të këti edicioni. Goja voluminoze, besoj se është bërë një punë e madhe dhe tashmë nuk e din që seni në fazën që po e shioni kretat punë që është bërë, apo e ndë jeni në stresin në organizimit që zështë ka të shkoj si që duhet, ka një numër konsideruashëm të mysafirve të sirit kanarës dhe nga vendet e tjera, apo edhe ju që do të shkoni më pas taj në përshetet e tjera, krej kjo kërkojmë punë dhe impenjim. E vërtit, tashme jemi edhe po e shiojmë, po edhe prap jemi të angazhuar për t'i bartur mësaferet edhe stafin e bibliotekës në për qendrat ku veç e kemi parashikuar sesionet, po gjithashtu ndihemi mirë se po bëhet një punë shumë e madhe. Gjithçka po shkon mirë. Dje, sot ka shkuar gjithçka sipas kësaj agjende që e përmendëm. Në përndryshe ky plan program është publik apo jo? Gjithata të cilët duan të dinë se ku organizohet, çka flitet, munden me e gjetë dhe me i marrë gjitha informatet edhe me u bë pjesë të këtyre sesioneve, është i hapur shumica e programit apo jo? Kështu që po besoj se si po shkojnë me interesim, kush janë më shumë të interesuarit, ndoshta edhe prej edicionet të kaluara, po shkojnë duke u rritur interesimi, jeni paka shumë njëjtë si në edicionet të kaluara? Mirë është, ka student ndryshëm, ka për fati mirë ka dhe pensionist të interesuar, që na vinë shpesh, ka bibliotekat e qyteteve të ndryshme, mirë jemi. Êshtë të njëjtë mirë, jemi të knaqër me organizimin. Me qenë se dhe kjo tema e këti edicioni dhe shumica e programe me të këti viti ku atë bëjmë inteligencën artificiale, me digitalizimin si një proces shumë të rëndësishëm, u besoj se kras kësoj risie ka nevoj që edhe stafit të trajnuat, apo jo, në mënyrë që të ketë qasje më të letë në këto risi. Jeni duke e marë pjesë në për trajnime, po si po shkojmë procesi që edhe jo të bëjë një pjesë e digitalizimet? E vërtit, sa i përket, si që thashe dhe me herët, skanerave që tashme veç i posedojmë, është në bajtur një trajnim diku dyjavor, me ekspert në dryshëm, të cilët e kanë trajnua një pjesë safit të bibliotekës kombëtare dhe tashme ajo pjesë e ati safi janë një gjendje të krynë punën qësh është mas mire dhe si kërkohet, po parashien edhe trajnimet ndryshme
të për stafin e bibliotekës kombëtare, se siç tham, është trend tashme që duhet të jemi në hap me kohën, edhe gjithçka po shkon mirë deri më tani. Nuk e di nëse ju jeni personi adekuat për këtë pyetje, megjithatë duke qenë aty besoj se edhe mundesh me pas pak a shumë një pasqyr. Si qëndrojmë interesimin e lexuesve të rregullt në bibliotekën kombëtare të Kosovës? Fatkesish kohët e fundit ka rënë, mirë po ka vizitorë ndryshëm, ka edhe lexues, ka po siç dihet, Biblioteka Kombëtare e Kosovës nuk e ka qëllim vetëm lexuesin, e ka për qëllim kulturën. Ne, siç dihet, komplet, do më thonë, libri që shkruat në Kosovë, çdo libër, është e detyruar të cilin 5 kopje në Bibliotekën Kombëtare, edhe kjo është për neve ta ruajmë kulturën dhe kujtesën e Kosovës në bibliotekën tonë. E vërtet, faleminderit shumë për intervistën edhe për kohën sot, edhe shumë suksese me gjitha punimet dhe gjitha ditët e mbetura të kësaj jave. Faleminderit juve për ftesën. Ishte kënaqësi.